personalisht edhe juristë dhe për shkak përvojës edhe si në nënkretar e Komisionit Ligjive, por edhe vullnetit tim të vazhdushëm që duhet mbështet drejtësia dhe nëse sa do kemi kritika, ne duhet të mbështesim, duke minimizuar në mënyrë që të kemi rezultat. Spaku ka mbështetjen, ka pasur gjithmonë mbështetjen e opozitës, dhe deputetëve të opozitës. A janë këto prova që ka stepje edhe trëmbje të gjithë klasës politike? Patjetër që ka trëmbje. Në 30 vite mos ka pasur gjunahe sa i takon drejtimit të Shqipërisë nga shumë drejtues, kështu që të gjithë shkojnë atje dhe për ju po bën detyrën dhe është në përmbushjen e misionit që kishte lënë disa vakume dhe boshllëqe në vite për të pandeshkueshmërin, apo po bën edhe spektaklin ndërkohë? Jo, për mua po bën detyrën. Po bën detyrën. Po. Një mbështetje po bën detyrën së paku ndaj zotit Berisha. Për strukturat e tjera të drejtësisë. Po bën detyrën thash dhe gjithë kasta politike e Trump. Për strukturat që kishte tonë konfirmative. Them që mund të ketë kritika, për shembull edhe majoranca ka pikpyetje mbi vendimarrjen e SPAK-ut për komisionin cënimin e kushtetutës për marrjen autorizimin nga kushtetuta. Ky është një diskutim që të gjithë opinionistët, të gjithë juristët, gjithë deputetët apo majoranca apo opozita kanë pasur një diskutim dhe nuk ka pasur një definicion, por parimisht për ju po e bën punë. Personalisht për mua, definicioni është ligj më sot ka mbështetje. Dakor, pra, asnjë nuk është i qartë sot, qoftë edhe juristi nuk e ka të ndarë që personalisht për mua SPAK-u duhet merrte autorizimin në komisionin parlamentar për masën ndaj zotit Berisha. Por këto janë debate të pashkëputshme me sa duket nga vendimarrja. Unë mbështes punën e SPAK-ut, kaq si juriste, si nënkryetare komisionit ligjeve, si njëri me eksperiencë në administratë tashmë 20 e ca vite.